Në sipërfaqen e Holl të Akullit, është libri më i ri i shkrimtarit bulgar Zlatimir Kolarov, i sill në gjuhën shqipe nga Janka dhe Milena Selimi. Në sipërfaqen e Holl të Akullit ka rëvime sekrete, sensuale, histori të vuajtura për shpirtin e pakapshëm të gruas, për me syve dhe shpirtit të burrit. Personazhe dhe fate jo të zakonshme, emocione dhe ndjenja të veçanta. Si përkthyese e librit, jam shumë e gëzuar që ndaj dhe unë me ju këtë libër, i cili mendoj dhe shpresoj që t'ju prek, sepse është një histori interesante, është një histori e cila po thuaj se mund t'i ndodhë gjithkuj. Zoti Kolarov ka një shprehje shumë të bukur, në fund të librit thotë që dashuria do t'na shpëtoj, dhe atëherë kur nuk besojmë, ose dhe atëherë kur mendojmë se kemi humbur, kështu që të mos dorëzohemi, po të kërkojmë dashurin nga vetja tek tjetri dhe të përpiqemi t'ja marrim dhe atë që kemi përballë. Zlatimir Kolarov është mjek, shkrimtar dhe skenarist, autori më shumë se 590 punimeve shkencore, drejtues i 6 tezave të doktoraturës, autor i 30 veprave në gjininë e letërsisë artistike, gazetarist, dramaturgjist dhe kritikës letrare. Tregimet e tij janë botuar në revista letrare në 12 gjuhë. Filmat janë prezantuar në 14 festivale prestigjioze.